çka kemi në vazhdim? E kemi Linea Hasanin. E ndjekim së bashku. Çfarë të pëlqen te kënga? Më pëlqen melodia dhe ritmi. Më tha se ka një poezi mos gaboj, a? Po. Cila është poezia? Është për pavarësinë. E shohim së bashku. Pavarësia, një ëndër e zjarrt, ëndër shekullore, një fjalë e artë më shumë se madhështore, një lindje e re për një shtet të ri, fjale mrekullueshme e quajnë pavarësi. Një fjalë ka që ëmbël për çdo njëri në botë, shpresa për jetë, gëzim e lotë. O popull fisnik, o tri ma bujar, urime pavarësin popull i Kosovarë.